Punonjësit në subjektet e transportit publik, qytetas ndër qytetas dhe shërbim taksi, ende nuk e kanë marrë shpërblimin e festave të fundvitit nga drejtoria e përgjithshme e shërbimeve të transportit rrugor, I cili do ju kalonte tek llogaritë personale brenda muajit dhjetor. 762 janë përfituesit e shpërblimit me vlerë 10.000 lekë të reja në qarkun e Korçës. Vet punonjësit shpresë mezi po e presin këtë shpërblim. Ndërkohë u bë dhe me dije se përfitues të këtij shpërblimi do të ishin edhe ish të punësuar në këtë sektor, të cilët kanë humbur vendin e punës gjatë vitit 2020. Jemi të interesuar ta marrim këtë 10.000 lekë, sepse na takon derisa u deklarua, e kupton, në televizion, tashti faktikisht ne nuk e kemi marrë. Nuk e di se si është puna dhe çfarë ngarkesa dhe çfarë ngatresa janë bërë. Ne dim vetëm këtë që presim të na japë. Nga ana tjetër, burime pranë drejtorisë rajonale të shërbimit të transportit rrugor Korç bëjnë me dije se me fillimin e vitit të ri, të ardhurat nga fondi drejtorisë së përgjithshme të transportit rrugor kanë kaluar tek thesari dhe shpërndarja e shpërbimeve është çështje kohe. Sektori I transportit rrugor të udhëtarëve ka qenë një nga më të prekurit nga situata e krijuar nga pandemia, kjo për shkak të izolimit total në fillim të pandemisë ku nuk lejoi qarkullimi.